Djemtë e detit, ekipi kampion në fuqi në basketbol për meshkuj, ka shkëlqyer mbrëmjen e djeshme duke mundur vllaznin në shtëpinë e saj. Vllaznia në basketbol për meshkuj është rikthyer kështu tek humbjet duke rezultuar në fund të tabelës. Pavarësisht përpjekjeve, kuqe blut nuk kanë arritur të marrin edhe fitoren e tyre të dytë në kampionat, teksa janë poshtu në Qazim Dervishi me rezultatin 73-90 nga ekipi i Teutës. Shkodranët kanë rezistuar vetëm 30 minutat e para, sepse më pas ishin krejtësisht dursakët ata që morën frenat e lojës në dorë. Me këtë ndeshje, mbyllet dhe faza e parë e kampionatit, ku Teuta kryesore nditjen, ndërsa Vllaznia ndodhet në vendin e fundit me vetëm një fitore në 10 ndeshje.